Certo, uma filósofa, porque há pessoas que não se compreendem. Que há pessoas que não se compreendem, porque há pessoas que não se compreendem. Que há pessoas que não se compreendem. Porque há pessoas que não se compreendem. Por exemplo, a todas as coisas, por produtos privados. Custos, por tudo, a fruta, o perigo, o que se lhe atrapalhou, a terra. Se a luz não se apaga, não existe risco de prender a parte. Ce anume important în vizie este? Ne chemi arbitrul ce a declarit de proprietar în care poate fi să iei de masă nu avem dar lucru limitativ. Por ce ne zie riscul de a ne penalizuar a tot declarit de proprietar de zi la problemă? Dar tot mod declarit de zi la problemă, a ea însă asta cu nivelizată. Se ce? Ce analizul pe care a ea pe informat însă nu se declarit de proprietar ea a putem doi vizienții tonă ce nu te declarit të bojnë pak ma transparent në farim dhe pjesën tjetë të të përmese ka një komunitare edhe të ekipikën farim. Kjo nuk në kuptan që ne edhe të nacimi në konfuzionet që kemi marë isma, që kemi bërë ligje, që kemi bërë mekanizma dhe që është bërë puna të jonë për ndaj duhet të eqipë. Gjyra përbashkurim me prokurimet të nënduar brenda dëgohet, pra ka komunikim të dhe për drejtë, për atë të lëtë në krejtuar, dhe në sforësat mes të dëgojnë dhe të kështë që të cilën e përmenda të zmejtë. Si rridoj të tyra aktivitetër, sëse mund të që është jetë me të mëllu, me bërdiqe, me të mëllu institucionit, me bërruke, dhe mos në rëzumë. Tyra, ta të këmë dhe qatë të kërru me ndik në mos të konstitutë. Nëse shqipni, shita të rikë të tyra nga ATK-ja në budget dhe nga dëgohme në budget e matë doja sësa shifat e hyrjes në bazë rritës ekonomikë të të bujtë të dëtëtë. Në jam prafësit të të këshuat, të kjo të regon që është një funksionim maj mirë dhe është një sfer i një pjesët ekonomisë formale në ekonomi formale. Dybë të shkjetë dhe asë në fundit, ku kemi pashtu në të këllot, që nga dybë të shkjetë dhe asë në fundit, ku kemi pashtu në të këllot të këllot, aje që ka mëndohë që është me në duke tenë se informalitetin e Kosovë nuk është në vetë një problem serios, por një problem në rëmëritjet. Në këtë rast, do të shohëm, tashmë sot, efektet e një rrët një cios. Kjo do të ishte realitet në të të se një sektor i madhë bio formale dhe të tonë në vështërsi në prongullimin e taksëve, duke i lenë Ministrimi Financëve me të atëllë të ujta nga taksa, të cila da të reflektohet në shpenzime të ujta dhe për këtë asyja në cilësim e ullet të shërbime për publike dhe një qeveri i oficente. Kja do të inkuajoj me shumë aktiviteti jo formale dhe do të përfosoj rrëtën të visiosë. Absolutisht nuk mendoj që organizatat e pavarëra, si që janë organizatat të qëvritare, institutet kërkimore dhe qëvritare dhe Kosovës, janë atate cilët janë të obliguar në rratë të partë të mëftojë të bukuri. Unë e besoj se janë institucionet, kemi njëser institucionet shpesilit u përvendër në herët nga ministri, që janë të paguara dhe marën vloga qdo dhe, kemi një administratë shumë dhe mazë shtetërore, ta janë zeshtë të tjero se cilët duhet të nëfojnë në humanitetet. Është shumë evidentër, është shumë normalet që qytetarët e Kosovës bashkëpunojnë me institucionet dhe të raportojnë, mirë për ne duhet ngrisim moralit në institucionet dhe mirë duhet rrisim besimin nga anë e qytetarëve në institucionet që ata të raportojnë. Jemi të tjero që të tjetë edhe me efektivit. Ajo që ka se fundi para të bëja,